Të me vetëm dushma, kam, që të luftoni ka kamera Romeo. Pse i thënë sa gjë Romeo? Ti je bukshkal. Dhe ti e di vërtet prej vërteti që je bukshkal. Për? Ti je bukshkal. Për? Kaq. Je njëri, je njëri që nuk arsyen. I respekton njerëzit që kanë respektuar. Kush më ka këtë fjalë për tot vllah? Ah, pse të dhëmi? Të dhëmi aty. Ah, më duket të dhëmi. Nuk po them. Nuk, ah, e kam për atë. Kam bërë një punë, jam pak. Të ka respektuar. Të ka respektuar. Jemi respektuar reciprokisht. Po pra, nuk po them këtë. Ja të ka respektuar apo jo? Të ka respektuar. Ti je bukshkar tash, kaq tash. Po më duket se të dhëmi. Më duket se të dhëmi. Ah, më duket se të dhëmi se kishe gjithë natën egla. Se flisje në gjumë. Flisje në gjumë. Seri sot. Seri sot. Seri sot. Seri sot. Po jo, ma seri sot. Deci ti ka jam muskat. Deci ti ke qefti si edhe familjar të tuaj prap. Shive, sa do vet. Sa po e fute? Po e ke se ka zë gjumi gjithë natën, o gjigant. Sa e fute më? E më thot mua me dy fytyra. Sa e fute më? Mos kon emër të kanë. Sa moj? Se je tu po ti mund të flas ku ma futi brenda moj. Jo gjigant. Po fute ti tash më. Kur? Ke dy ditë që po të them je bukskan. Se të dhëm kur të them je bukskan. Se inteligjente dhe kuptoj. Ti je krye bukskan. Ti je një njeri që nuk je respekt. Dëgjoj. Ti je njëri që ke shit vetëm për të lojë si punë këtu tjetër. Mua ti kjo je ti. Nuk ke mustaqe. Kjo je ti, mustaqe, ka mustaqe në zemra. Unë jam. Dhe nuk ka nevojë për mustaqe të shohësh ti gjë që po shoh tani. Më respektoj, respektoj po. Po, pra të kanë dhënë respekt ola. Të kanë dhënë respekt dhe pi. Dhe nuk ka qenë respekt edhe i ki. Se ka qenë aty. Nuk kanë pi gjallë. Nuk ka qenë aty. Ju justifikon veten. Je bukshkal. Je bukshkal, je njëri që ke zero respekt për ka vetëm për interesat e tua. Unë ja di për ndër vetëm e gla ceno vetëm për një cop loja. Vetëm për një cop loja e ke shyë. Dhe po ti dhe ti meriton shkosh finale. Dhe ti meriton shkosh finale. Vetëm për ndër për punën që kam bërë. Ku se tha këtë moj? Normal se po. Unë kam duar të rokitur dhe ti dhe këtë moj. Ti që nuk rri dot këtu. Të kam duar të rokitur dhe ti dhe këtë për punën që bëni. Ju kam thënë bravo që ide. Ti për të ekzistuar. Ti ma the që pas. Për të të vllah. Ku do të shantazosh mua? Kështu do e mbroz vetën, kështu do luftosh me mua. I kam mos ma parku pa ik. Je krye bukshkat. Je bukshkat prej vërteti. Je një njeri që nuk i respekton njerëzit. Je bukshkat prej vërteti. Ti ke lidhje me njëri pa fytyrë. Njëri pa fytyrë. Je ti. Njëri interesaxhi. Je ti. Njëri që quan të gjëm loj. Je ti. Je ti. Ma ke sjetë gjithë natën. Jo, jo, fare. Gjithë natën e ke për ti. Gjithë natën e ke për ti. Ka zipin e mua. Hapi ai. Të ndërosh kenar. Hapi ai për më rrosh kenar. Më mirë të vetë. Po e bëu prap, po e bëu prap. Bukshkal. Bukshkal. Unë e kam parë vetë, ti e bukshkal, e kam parë o shqiptar, je bukshkal. E kam parë o shqiptar, e kam parë. Janë ca njerëz që ka respektuar, kjo i ka futur këtu brenda dhe po i përdor. Vetëm e vetëm për të qelluar mua. Je bukshkal. Dhe dua të di, dua të di se po shpërdoj shumë gojë kur bëre njerëzve jashtë. Je rregull mo vaje. Do të thua, rri dot brenda. Do të thua se unë, ej, ishte thjesht një loj. Nuk kam punë. Ishte thjesht një loj. Nuk kam punë. Ai kemi mua thua se spi. Unë e kemi një punë ti në vitin e zotë familjar. Ti se mua kështu do të thua. Do të thua, ishte një loj. Ti punën time. Unë sta njoh suratin. Marrdhënia se ke pas me njerëzit që ke përmendur këtu brenda. E ke bër ti. Dhe e bën në mënyrën më të qëllim. Ti po fut punën time, kupton? O futa punën, të preka ta punën, çfarë do të thashë? Çfarë do të thashë? Po më shantazhon. Bukshkal sepse ke punuar me ti vëlla dhe tani. Se të ka respektuar. Dhe tani po më godet mua. Të ka respektuar. Të ka respektuar. Fytyrën tënde. Atë punën e kam. Fytyrën tënde. Fytyrën tënde. Po flas për punën, të kam duar trokit për punën. Mos më vi fjalë në gojë më si kam thënë kur. Mos më vi fjalë në gojë që unë si kam thënë kur. Mos u bë patetike. Mos u bë patetike. Nuk të shantazhoj kur të punën. Puna, por që je bukshkal, je njeri që nuk i respekton njerëzit, vetëm për interesat e tua, kjo je ti. Je ti i shet njerëzit. Në big. Ti i shet njerëzit. Marrëdhënia njerëzore dhe jo puna. Nuk e nxjerr puna goja. Ti ke ruajtur, ti ke ruajtur. Dhe po ta them edhe një herë. Ti ke ruajtur krahun mua. Ma ke ruajtur krahat zemra. Mos më fut. Ma ke ruajtur krahat. Se je bukshkal, të dëm. Me projektin e të vllajt. Të dëm që je bukshkal. Nuk po flas për projektin. Nuk po flas. Po aty e ke. Aty e ke, mos mirë njoh
gojën time që më thon çka fillimi këtë bilë. Jo, jo. Po fut punën time. Po të flas për respektin që ty të ka dhënë kaq. Dhe që ti u ke dhënë. Nuk ke identi të respektit. E them nga të dy apalat. Dhe ti deri në momentin që kishte interes, ta prishje edhe ta përdorje, kaq. Nuk e di pra. Ka dy ditë që skal. Ka dy ditë që skal. Do më viktimizojmë njerëz të vetë. Po ka dy ftyrë mua. Po thot kjo dyftyshe mua. I solle vetë. Po po thot kjo. I solle vetë. Ti je dy fytyrë. Për çfarë nga përdor vllajta? Dhe tha kjo. Po i the ti mor ja the. Çe nuk shkal olla. Po çe vre. Çe vre. Po se ja po. Çe vre. Ani do ma gjia. I do ma gjia. I do ma gjia. Se mu do mora. Se jam. Por pse ai si? Se jam si jam. Se jam facon si vre. Se jam planin i rikeli nga rrota. Po i dora. Po pse ai si jam një rrit mua po i. Se ai sa di tash nuk shkal olla. Se di vetë. Gjigant. Ti mi zor me në vetë. E soli vetë. Jo më ti. E soli vetë. Kush e do të ngoja? Jo, do të bëj sikur do të jemi një se. Bati. Jo, s'ke pas respekt. U treme? S'ke pas respekt. Su brenda. Po pra, dhe këtu e ke treguar. Dhe këtu e ke treguar. Bukshkal. Dhe të thash. Bukshkal. Tasjerova. Bukshkal. Tasjerova. Njeri zero respekt. Çike zero respekt për njerëz. Çi çe njerëz vetëm për interesat e tua. E ke çer fytyrën dhe po po ta them si. Siç e ka thënë Juli, e meriton atë finale se ke Po bën vetëm për të lojë. Kokra e Bukshkalit ka fol për punën, ka fol për marrëdhënien njerëzore. Ka fol për marrëdhënien njerëzore. Kështu që vazhdo të kuptoj. Sepse vetë je një zero me gjumë. Hajde, të dhëmi pse të dojë. E kuptoj. Pse të dojë? Për çfarë të dojë? Për çfarë të dojë? Që tash Bukshkal. Për çfarë të dojë? Po ma sqaron ti mua? Ka nevojë. Po sepse ti më thua. Po nuk ka nevojë se je Bukshkal. Jo, ti më thua Bukshkal, nuk e sqaron. Se je Bukshkal. Dhe un po ja sqaroj. Po të sqaroj situatën. Ti Bukshkal, më thua mua? Je krye Bukshkal. Je një njerëz interesant dhe kush i fiton gjëra? Nëse ti je vërtet. Nëse ti je vërtet. Nëse ti je vërtet. Këtu si që tani, edhe jashtë kësu i fiton gjëra. Edhe jashtë kësu i fiton gjëra. Je një vajzë që funksionon në basë të interesit. Unë nuk lëpijem për punuar. Po e thua ti, zëna. Po e thua ti, më se ta shonë, më. Po e thua ti, nuk e tem kur. Nuk e tem kur. Jo, mos përmend njerëz. Mos më përmend njerëz. Kaq, e ke bërë gjithë natën. E ke bërë gjithë natën. E ke bërë gjithë natën. Gjithë natën. Gjithë natën. E ke bërë gjithë natën. E ke bërë gjithë natën. Okej, dhe unë po të them të njëjtën gjë që po i thoja Julit atje, të dhë më shumë kur ta përmendim njerëz që kanë bajt afër. Të njëjtën fjalë si te Julit, të dhë më shumë si te për hetin atje kur njerëzit që kanë bajt afër ta thonë. Të njëjtën gjë që ka thënë Juli, të dhë më shumë e gla.